Mirdita, jeni me lajmet në Klan Maqedoni? Pavarësisht largimit alternativës, por së fundmi edhe të lidhjes demokratike të Pavle Trajanovit nga koalicionin qeveritar, kryeministri Dimitar Kovacevski thotë se shumica është stabile, kurse qeveria e re do të votohet me mbi 64 deputet. Shumica e re parlamentare është e fuqishme dhe stabile, thot kryeministri Dimitar Kovacevski duke vlerësuar se kabineti i tij i ri qeveritar në kuvend do të votohet me më së paku 64 vota. Lidhur me vendimin e lidhjes demokratike për të braktisur qeverinë, kryeministri shpreson se kjo parti nuk do të bëhet penge Mickovskit dhe Pasijevit. Odlukata ko është e donesi demokratski o sojus... Vendimi i lidhjes demokratike nuk cënon fuqinë dhe stabilitetin e shumicës qeveritare. Mund të themë se më gëzon deklarata se LD mbetet në rrugën evropiane të vendit, por që në praktik nuk u konfirmua pasi deputeti i lidhjes demokratike nuk e votoi marrëveshjen me Frontex. Shpresoj se Trajanovi, si një politikan me përvojë, nuk do të vehet në situatë sikurse Mickovski të bëhet peng i Apasijevit. Pas 6 viteve, Lidhja Demokratike dhe Pavle Trajanovi kthehen në opozit. Ndërkohë, zëvendës ministri për pushtet lokal Zoran Dimitrievski, që vjen nga radhët e LD-s, ka dhënë dorëheqje dhe i ka dorëzuar kryeministrit mandatin. LD-ja ka një pozitë drejtori në ndërmarrjen publike, respektivisht në gazetën zyrtare dhe konform vendimit partijak, edhe ai duhet të dorëhiqet. Pavle Trajanovi deri në vitin 2016 ishte pjesë e koalicionit të VMRO-DPMNE-s, por u largua vitin e njëjtë pas publikimit të bombave. Pas revolucionit Laraman, Trajanovi dhe LD-ja u bën pjesë e qeverisë së LSDM-s. Derisa vazhdon debati parlamentar për reformatimin e qeverisë, kreu i opozitës Kristian Mickovski, duke kërkuar zgjedhje të parakoshme, shprehet i bindur se kjo përbërje e qeveritare nuk do t'i ketë shifrat për 2/3 të shumicës. Nga Alianca për Shqiptarët thonë se sulmet e VMRO-DPMNE-s ndaj këtij subjekti politik kanë të bëjnë me hakmarrje. Me përbërjen aktuale të parlamentit nuk pres se qeveria do të arritë të siguroj 2/3 të shumicës së domosdoshme për ndryshimet kushtetuese. Mesazhi vjen nga lideri i VMRO-DPMNE-s Kristian Mickovski, i cili sërish ka kërkuar zgjedhje të parakoshme parlamentare, pasi sipas tij, përbërja aktuale parlamentare shumë shpejt do ta përfundoj mandatin. Mickovski u ka bërë thirrje deputetëve të LSDM-s, siç thot, që të mos lejojnë që Ali Ahmeti dhe Edi Rama të shtyejnë vendin drejt ferrit. Вчера во парламентот слушавме пратеничка од Алтернатива која што јавно кажа. Дие дегуам се си депутети Алтернативës публикисht nga Foltorja tha se gjatë krizës së nëntorit të 2021, qeverinë e Maqedonisë e kanë bërë Edi Rama dhe një antar i familjes së Adem Jasharit. Ata kanë përpiluar qeverinë LSDM-BDI, kurse Kovacevski dëgjon urdhërat e Ali Ahmetit dhe Artan Grupit. Kundër përgjigjen socialdemokratët, sipas tyre VMRO-DPMNE është definicioni për keq përdorim të parave të qytetarëve, kurse selia e tyre fole hajnash. VMRO-DPMNE është definicia za rasipništvo i trošenje na parite na agregajet. VMRO-DPMNE është parti që ka 400 funksionar të akuzuar për krime dhe keq përdorime kur ishin në pushtet. Kështu janë harxuar parat e qytetarëve, për çka ekzistojnë rreth 40 dëshmin nga funksionar të VMRO-s. Për këto ka akt gjykime me mbi 150 vite burg. Pas vendimit partijak për hyrje në qeveri, AŠ-ja ka qenë shenjestër të sulmeve dhe kritikave nga VMRO-DPMNE-ja. Alianca thot se kapi Mickovskin me duar në mjalt dhe se kjo është arsyeja e vetme e sulmeve të VMRO-s. Alianca për Shqiptarët zbuloi skandalin korruptiv në një tender publik me vlerë prej 12 milionë euro që çon deri tek Mickovski. Bëhet fjalë për blerjen abuzive të një sistemi për identifikimin biometrik të votuesve që asnjëherë nuk ka funksionuar e që Krenar Loga, antari KSZ-s i propozuar për ministër të drejtësisë, e zbuloi dhe denoncoi në Komisionin Antikorrupsion dhe në organet e drejtësisë. Ndërkohë, debati për hyrjen e AŠ-s dhe daljen e Alternativës nga qeveria ka vazhduar në kuvend. Deputetët e VMRO-DPMNE-s i kanë bërë thirrje Alternativës që t'i bashkohen një opozite të fuqishme. Zhvillimet e fundit në skenën politike të vendit kanë qenë temë diskutimi edhe në edicionin e fundit të Klan Debatit. Për analistin Ibrahim Mehmeti, ky nuk ka qenë momenti i duhur për Aleancën për Shqiptarët që të hynë në qeveri. Sipas tij, do të jetë vështirë për ministrat e kësaj partie që të dëshmojnë veten në kaq pak kohë sa i ka mbetur kësaj qeverie. Ajo nuk ka kohë të mjaftueshme për të dëshmuar se ka bërë ndryshim ose diçka tjetër, sepse
kushtërisa të punojnë për një vit, nuk e di se sa mund të bëjnë ndryshim, i cili do të jetë i dukshëm, dhe nëse kjo vendoset në kantar, nëse nga ana tjetër e shohim atë që e hum si parti opozitare, e cila rejtingun e vetë ndërtoj mbi kritika ndaj qeveris, ndaj BDIS, po jo vetë ndaj BDIS, edhe ndaj LSDM-s, dhe nëse këto dyja i vendosim në një kantar, dhe shofim se është përpyqje se cila ndët jetë ma e rëndë. Imer Selmani vlerëson se kryeministri atëhershëm Zoran Zaev veproi ndaj AKSH-s njëjtë si tani që vepron Kovacevski ndaj Alternativës. Selmani përmend edhe frymën opozitare në vend dhe dilemën se si ajo frymë do të orientohet tani me kyçën e AKSH-s në qeveri. Fronti Europian ose politikat europiane ose patriotizmi pro-europian nuk është vetëm të bërit që kur të vijë momenti i ndryshimit kushtetutës, po gjërsa të vinë ndryshimi kushtetutës, ka edhe qindra ligje dhe akte tjera marveshje ndryshme, akte tjera juridike të cilët duhet të votohen në parlament. E ato duhet të votohen nga deputet. Kështu si që funksiononte, shumica parlamentare ishte jo produktive, thjesht nuk bënin kvorum. Dhe mendoj se hyrja tani është një rrezik për vetë aleancën për shqiptarët, për arsye se do të shohim si do të reflekton ti themi fryma opozitare e votës në Republikën e Maqedonisë së Veriut, po nga ana tjetër është legjitime vendimi i tyre si një mundësi që e shohën se të jenë më të përgatitur për me hyrë në garën e radhës elektorale. Analisti Gjelal Neziri hedh dilemat se si do të funksionoj kampi opozitar, ku do të jenë edhe Lëvizja Besa dhe Alternativa, të cilat deri para një kohe ishin një subjekt. Nuk besoj se do të jenë bashk një vit. Unë mendoj se ka shumë gjasa që këto parti, LSDM-ja, BDI-ja, Alianca për Shqiptarët, po edhe tjere, në kuadrë të një koalicionit madh, si në Zoti Ahmeti e quen Fronti Evropian, ose dikush tjetër e quen Alianca Pan-Evropiane, të shkojnë në një koalicion parazgjedhor, në zgjedhjet e ardhshme të rregullta të vitit 2024. Ato zgjedhje mbahen bashkë me zgjedhjet presidenciale. Pra edhe një motiv tjetër që këto koalicione parazgjedhore mbietnike, ideologjike, të forcohen dhe të krijohen. Dhe duke marrë parasysh këtë proces, mendoj se edhe Televizia Besa do të ketë zëra që do të kërkojnë të bashkangjiten këti fronti, këti koalicionit ma. Njohësit e çështjeve politike vlerësojnë se me hyrjen e Aleancës për Shqiptarët në qeveri do të zgjidhet dilema për zgjedhje të parakoshme, ndërsa se si do të koordinohet kjo shumicë dhe këta numra vetëm të shihet në periudhën në vazhdim. Drejt rajoneve të goditura nga tërmeti në Turqi dhe Siri janë nisur ndihmat nga kryqi i kuqi i Maqedonisë së Veriut. Ambasadori turk në Shkup në emër të popullit turk ka shprehur mirënjohje për solidaritetin e treguar. Mbi 25 milion denar, 2 kamion me 800 paku ushqimore, 1700 paku produkte higjienike dhe 4000 batanie nga kryqi i kuqi i Maqedonisë së Veriut nisën sot për në rajonet e prekura nga tërmeti që goditën Turqinë dhe Sirinë. Autoritetet e kryqit të kuq shpresojnë që shumë shpejt të arrijnë edhe shumë për 1 milion eurove mjetet e grumbulluara nga donator human të vendit tonë. Ndihma humanitare përbohet nga 800 pako ushqimi, 1700 pako higjienike dhe 4000 batanie. Kjo është ndihma e parë, cila dërgohet gjithsej të afër 25 ton. Vlera e ndihmës humanitare është diku te 4.300.000 euro, sa afër 4.300.000 denar, ose është diku te 70.000 euro. Shumë i bindur jam se ditëve në të vim, do ta shumë shpejt do ta mbrin 1 milion euro. Janë këtë rast edhe një herë bëj ftesë këtë rast të gjithë qytetarët, të gjithë të interesumit, kompanitë e ndryshme, firma, cilët të ende nuk e kanë bërë hapin e dur, të bëjnë kemi kohë, kështu që kemi edhe më të tje human. Ambasadori i Turqisë në vendin tonë theksoi se në koordinim ambasadën e Turqisë këtu në Shkup, përmes organizatave jo qeveritare dhe kompanive të ndryshme, si shtë ai me vëllezrit dhe me miq tan nga ky vend, kemi dërguar 850 ton produkte ushqimore, 53 ton veshje, 27 ton materiale higjienike, 4360 batanie, 186 ngrose elektrike, 37 çadra si dhe 18 agregat.
Onun toplamayı Me këtë rast shprehmërinjoi hentime për Maqedoninë e Veriut e cila qëndron krah për krah me Turqinë për te kalimin e këtyre ditëve të vështira. Turqia do ta mbajë mend këtë solidaritet. Ambasadori turk po ashtu shprehu mirënjohje të thellë për ekipet e shpëtimit, jo vetëm nga vendi ynë, por nga gjithë bota, për shkak të kontributit në aksionet e kërkim shpëtimit në rajonet e goditura, duke thënë se këto ekipe do të shënohen me shkronja të arta në historinë dhe zemrat e popullit turk. Aksione humanitare organizojnë edhe disa të rinj në qershinë e Shkupit. Nxënës të studentë të Shkupit kishin përgatitur ushqime në shtëpi dhe po i shitnin në qarshi, kurse parat nga shitja e tyre do të dedikohen të prekurve nga tërmeti në Turqi dhe Siri. Kefaet Ismaili kishte përgatitur mafis me ngjyra të ndryshme. Më fisat janë të mijat, i kena menu fëmijët që në Turqi ato të voglit, Në ka ardhë shumë keqë edhe dhe shtë mi bo dishka edhe mi gzu ato, ju dërgojshmi fotosejna pra njuve dhe prej këto, më saroj Turkija se gjithje na pra në Turkis. Tam i ki po të gotë fifë më doma, ti eshtë të sakat, davat, si kupuvat. Do se ka kolku prodado këto? Do se sobra? Pa, pola prodado fme, ushti i novi rabotin nësat. Kryetari i shoqatës Köpür, Hisre Femini, tha se kjo iniciativë për të ndihmuar me shitjen e këtyre ushqimeve tradicionale ishte e nxënësve dhe studentëve të cilët janë pjesë e kësaj organizate. Na si shoqat prej ditës parë jemi pjesë e kampanjës për mbledhjen e të hollave, shka e organizon lidhja e shoqatave turke në Maqedoni, Matusitep, por studentët po mendoj tri studentët e xhënësit deshtën me dhonë një farë kontribut edhe vendosëm të bëjmë këtë kontributën me pregaditje nga ana vetën në shtëpi edhe me shitjet e ati produktet, me ato produktet, me ato mledhet e holës prej shitje këti produktet, do të dërgohen si mbështetje pak e pak, sa do kudo, simbolik në qështje, për viktimat në tërmetin që ndodhin në Turki. Ky organizim në qashit e Shkupit filloi sot nga ora 11 deri në orën 16 dhe do të zgjas 3 ditë. Më 16 shkurt skadona fati për 3 muajve ku shoqatat bullgare duhet të harmonizohen me ndryshimet e ligjit për shoqata dhe fondacione. Agjencia Bullgare e Lajmeve BGNS njoftoi se ministri jashtëm Bujar Osmani ka kërkuar takim me bullgarët e Maqedonisë së Veriut. Kërkesa vjen pas javën e kaluar në Bruksel, komisioneri për zgjerim i Bashkimit Evropian Oliver Varhej takoi përfaqësues të bullgarëve të RMV-s që ishin ankuar për diskriminim institucional duke përmendur shembuj të klubeve bullgare, si dhe sulmi ndaj Christian Pendikovit në Ohër. Më 16 shkurt skadona fati prej 3 muajve, ku shoqatat bullgare duhet të harmonizohen me ndryshimet e ligjit për shoqata dhe fondacione, sipas të cilëve shoqatat e qytetarëve në emërtimet e tyre nuk mund të përdorin emrat e njerëzve që lidhen me jo tolerancë, urrejtje, gjenocid, përhapje të fashizmit e të ngjashme. Ndryshimet e ligjit për shoqata dhe fondacione që hyn në fuqi më 16 nëntor kanë të bëjnë me klubet Vanço Mihajlov dhe mbreti Boris i III, që sipas informacioneve të fundit nuk kanë dorëzuar kërkesa për riemërimin e klubeve. Nëse shoqata që kanë emra që bien desh me dispozitat e ligjit nuk bëjnë harmonizimin respektivisht riemërimin, ministri i drejtësisë duhet të miratojë vendimin në afat prej 4 muajve, nga dyta hyrjes në fuqi të ligjit deri më 16 mars dhe në bazë të kësaj regjistri qendror duhet t'i fshi. Moldavia kërkon ndihmë nga OSCE-a për normalizimin e marrëdhënieve me rajonin e saj të shkëputur Transnistria, i cili është në kontrollin rus, por dhe avancim të drejtave të njeriut në këtë rajon. Në vazhdim nga Kishinjevi, raporti i gazetarës Teuta Buçi. Pothuajse një vit pas fillimit të agresionit rus në Ukrainë, Republika e Moldavisë është një tjetër shtet i këtij rajoni, të cilit po i rrezikohet siguria nga ana e Rusisë. Pas publikimit të informatave se Rusia po planifikon një puç në Moldavi, kryesuesi me OSCE-n Bujar Osmani, i cili po zhvillon vizitë zyrtare në këtë shtet, bëri thirrje që të gjitha shtetet të respektojnë parimet e OSCE-s, duke siguruar se ky mision do të bëjë gjithçka për të ruajtur paqen. It's important that we
And I would call all participating states to stick. Është e rëndësishme që të gjitha vendet që unë do ta quaja të gjitha shtetet pjesëmarrëse të respektojnë dhe mbështetin parimet e OSBE-s në marrëdhëniet mes shteteve. OSBE do të ndihmojë Moldavinë, siç e ka ndihmuar në pothuajse 30 vitet e fundit në çdo mënyrë të mundshme, në kuadër të mandatit të saj për përforcimin e demokracisë dhe paqes afatgjate. Ndërkohë, zëvendës kryeministri Moldav dhe ministri punëve të jashtme dhe integrimeve evropiane, Niko Popesko, gjatë konferences së përbashkët me Osmanin, tha se Republika e Moldavisë ka qenë paralajmëruar për këto skenare nga Rusia, por nuk ka nevojë për panik, pasi institucionet po e bëjnë punën si duhet. Unfortunately, in this sense, we must say that Moldova is in a very dangerous geographic area. Fatkeqësisht, ne duhet të themi në këtë aspekt se Moldova është në një zonë shumë të rrezikshme gjeografike. Së shpejti do të bëhet një vit nga fillimi i agresionit rus. Gjatë këtij viti kemi pasur vështirësi të caktuara. Ne kemi qenë të paralajmëruar për këto rrezike. Jemi të gatshëm për skenaret e planifikuara, po e monitorojmë me kujdes situatën. Nuk ka nevojë për panik. Republika e Moldavisë është një shtet që me vite rrezikohet nga Rusia, ndërsa pas luftës në Ukrainë, shqetësimet për këtë janë rritur. Edhe pse shteti vitin e kaluar mori statusin e vendit kandidat për NBE, në shtet ka dy bloqe, një pro-perëndimor dhe një pro-rus, gjë që e bën të brish sigurinë e vendit. Momentalisht shteti po përballet me turbulenca politike pas dorëheqjes së papritur të kryeministres, ndërsa presidenti alarmoi se ka pranuar informata nga inteligjenca ukrainase se Rusia po planifikon destabilizimin e Moldavisë. Vlen të theksohet se në lindjet e vendit ndodhet rajoni separatist Transnistria, i cili kontrollohet nga forcat proruse. Presidentja Moldavisë Maia Sandu njoftoi në një konferencë për shtyp të hënën se Rusia po planifikon të përdor sabotues të huaj për të rrëzuar udhëheqjen e vendit të saj, për të ndalur antarësimin e Bashkimit Evropian dhe për ta përdorur këtë në luftën kundër Ukrainës, por Rusia ka hedhur poshtë këto akuza duke fajsuar Ukrainën për nxitjen e tensioneve midis Rusisë dhe Moldavisë, duke thënë se Kievi po përpiqet ta tërheqë Moldavinë në një konfrontim të rënd me Rusin. Në vendin ton, 14 shkurti shënohet si kombinimi dy festave, Shën Valentini dhe Shën Trifuni. E në këtë kohë të krizave të një pasnjëshme, vera dhe dashuria mbase mbeten gjërat e vetme për cilat ja vlen të ngrihet dollia. Me dashuri dhe me verë, kështu kremtohet 14 shkurti në Maqedoninë e Veriut, një kombinim midis ditës së të dashuruarve, apo ndryshe siç quhet Shën Valentini, dhe ditës së vreshtarëve Shën Trifuni. Mbase njerëzit nuk flasin se a ekziston dashuria e sinqert, në këtë kohë kur dominon interesi dhe gjërat materiale, shumë pak janë ata që përpiqen të japin një shpjegim këtij fenomeni. Se kako të ka dalë, mnogo individualno je ta, kako i sve drugo, znači sa ka një të zavisë od čovjekot, neko je se vrti prema materialnot, neko je prema duhovnot. Por, shumica të të përgjigjen pozitivisht në favor të dashuris pa kushte. Pa, ne možem odgovorom, može i da i ne. Da. Da? Da. Yeah, I think so. Yes? Mm, yes? Të tjerë, nuk besojnë se ka dashuri të sinqert. Nuk e ekziston. Jo, a? Jo, pasfar. Kriza ekonomike nuk po ndalon qytetarët të blejnë gjësende për të dashurit e tyre. Më shumë blejnë aksesor, lule dhe çokolata. Ka i ako s'me prv din dhe ke imam i prodashbi, ima dosta posetëno. Edhe pse është dite e parë, ka qytetar që janë të interesuar dhe blinë. Nuk është shtrejt. Kur udhurohet të dashurve, asgjë nuk është e shtrejt. I rëndësishëm është kujdesi dhe se cili mund të zgjidh asaj a lejon gjepi. Sa më gjithë rëbutuam, vikejt në godinë. Veti boj, ka një vit që merrem me këtë punë. Qytetarët më së shumti kanë dëshirë të blejnë buqet nga sapuni. Këto lloj buqetash mbajnë aromën rreth një muaj dhe nuk janë të shtrenjta. Për dikë 14 shkurti nisi me krasitjen tradicionale të vreshtës, me ditën e vreshtarëve, Shën Trifuni, për të tjerë me ditën e Shën Valentinit. Të dy ngjarjet reflektojnë dashuri. Në këtë kohë të pakohë, kemi shumë nevojë për dashuri, kemi nevojë për dhurata modeste. Por nga zemra, kemi nevoj për njëri tjetrin, kemi nevoj për dashuri të sinqert dhe pa kushte. A që vështirë është kjo?
Këtu mbaron lajmet, miru pafshim.